My people, mirë se ardhët me një video të re. Sot kom vendos mi prej flokt. Oh, hell no! Oh, hell no! Kom vendos mi prej flokt, arsyeja është që unë e para 2 jave e kom postu një video, në cilën atë video kom thonë që nëse i bëj 1000 subscribe, deri në momentin që i bëj 1000 subscribe, nuk kam i prej flokt. Do më thonë, flokt e mija kanë me nej qashtu. Tash veç se i kena bo 1000 subscribe, faleminderit krejve juve që i po bëni subscribe edhe jeni tu vazhdu me bo subscribe, faleminderit gjithëve. Unë ju kisha lut me vazhdu me bo subscribe se keni me pa shumë content mirë. Sot që po folmi është pjesa e flokëve, se qysh kena me prej flok. Po mas pari po du mi ju kthy pak në kohë, edhe ata që janë për fillimit të e din, në fillim kur ja kom nis YouTube-u si kom pas vet 6 subscribe. Do më thonë, pa kur gjë hiq, para 4 muaj e kom pas veç 6 subscribe. Tash jena bo 1000. Nesër kena mu bo 2000. Mas nesër kena bo 3000, 4000. Ju e keni majt fjalën, ju e keni bo qa kom thonë. Unë e duna me majt tash fjalën me bo qa keni thonë ju. Po tash para se me shku ta ajo pjesë, po du mi ju thonë që ju kisha lut krejve me shpërnda këtë video edhe me bo subscribe sa ma shumë. Tash e kom një sen tjetër. Masi ti prejna flokt, kena me e bo një challenge tjetër. Kena me e fillu një challenge tjetër. Oh, shit. Here we go again. Masi ti prej flokt, nuk po du tani mo mi prej flokt, deri sa ti bëj 20.000. 20.000 subscribe, unë tani prap kam i prej flokt. Amo, deri sa ti bëj 20.000 subscribe, nuk kam i prej flokt. Kjo është e vdekur. Unë e pju besoj juve si që ju më besut mu. Komentoni poshtë se çfarë loja ose çfarë video contenti po doni me po ma shumë kanalin tem, qa shifni të dikush tjetër, po më premtoj që kam i lexu renë dhe po menoj që kam jo plotësu dëshirën tuaj. Kështu që, pa humbur kohë, na po shkojna me prej flok. Me and the devil walking side by side. Na po shkojna me prej flok, njerëz, pi prejna që të ku jena bashkë me juve, direkt që tu, direkt, direkt, sy me sy. Edhe ju keni me më tregu në fund komente se qysh ka mu dok. Që une pi ndreqi pak flok qështu, pi ndreqi pak sa mos më thonë që si kom ndreq. Are you serious right now, bro? Po, maqinën e kom qëtu, njerëz, se e kom për mas kamerës, ka pesha, besom që s'po moj me besu që jem të e bo këtë sen, se si kom bo kor flok shumë vogla. Do më thonë i kom pas gjithmonë që shtu të se. E, këtë sen jem të bo veç për juve, edhe veç për juve, për kërkon tjetër. Ata që më njohin e din që unë e flok të vogla si kom pas kor. Zhurmë veç për janini, tash keni më jani edhe krismën, veç më si jaunin. I pas mi edhe 88%, kështu që po besoj që kam me na dal. Unë e qa pju lës juve është me shku me bo subscribe, mos harroni me bo koment, edhe kallzoni tani në fund se qysh po dalin vlog. Faleminderit edhe një herë për 1000 subscribe, vazhdoni me bo subscribe. Shkojmë, njerëz. Bury my body. Ko, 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 njerëz. Duna mi jam kallzu që to. Ko, ko, qysh po dogna. Oh shit, man. Ko, ej. Ej. Wow. Shkojna, njerëz. Nuk kena më dorzu, që shkojmë. Oh, oh njerëz. Oh, më shku në flok qaj pona vetës. Deri që tash po dokna sigur. Ku, ku. Early this morning Shkojmë. Oh, when you knocked upon my door. Ku, ku, e. Shkojmë pak shona se ju më po gjithë gjithë. When you knocked upon my Hajde njerëz, oh! And I say, Më ka dalë qeli. I believe that it's time. Ku qa i bona vetit. Oh, sa keq. Sa keq. Mos harroni njerëz që jam të e bo veç për juve, për kërka tjetër se kisha bo. Për ata që se din. Po, shku në flok në në motër, shku në flok. Gonna see my until I Shkojna, o, po. Në fund kam mirë kallëzu se çka kom bo të poshtë. Është Talk me round. Damn, këshërë njerëz. Këshërë njerëz, këshërë. Oh. Ku qa i na bo, e? Qa i na bo, qa i na bo? Shqipe. Damn, ej. Ku, ej. Sa shumë flok pas na pos. Damn, ej, sa i keq ku këshna, pa flok shumë. Sa flok të vogla. Si qel. Si qel, o njerëz. Ku. Shkojmë mbrapa. Oh, ka freni mashinën aty. Ku. Që kjo ke një e madhe më ndok, nuk pesha vetëm për mas. Që po shkojmë kështu, paushall. Që në thoj vjetërit, paushall. Pa e këqyr his. Ku, nane motër sa keq. TikTok viral. Damn, ej. Oh. Vesh ta këshyri vetëm pak. A mos ta shkoj edhe. Shkoj e këshyri edhe në pasqyre. Po një herë po du m'ja u kallzu që të poshtë njerëz çka u bo. Vesh po ju du m'ju kallzu që m'ju sa flok ti pas na pas. Këshyrë në njerëz. Tash e këshyrë se qysh po doku më banjë njerëz në pasqyre. Okej. Aj. Nejse njerëz këtu ona du na mi ndrejt. Du na mi prej pak. Du na mi. Po, nejse, s'është dhe keq, a? A njerëz, shkrumani të që më dokna. Vesh mos më thuni që jo kesin si dal kamerës për para më kur. Që njerëz, mas do përmisime, flokët e mia po do më që A pet keq, po. A pet keq po më dukum, po s'kam qa me bo. Aj, qa më menoni ju, shkrumani në komente, që vesh pak së e ndreqa, po nashta, po menoj që e ndreqa. Kallzom një apo më rrikan, apo më shkoj kan. Faleminderit kështu të kejve që e keni bo subscribe, kështu që më keni bo. Faleminderit gjithëve që e keni bo subscribe, vazhdoni me bo subscribe. Deri në 20.000 subscribe nuk kena mi premo flokt. Deri në 20.000, 20.000 subscribe nuk kena mi premo flokt. Do më thonë kanë më bo shumë të moja. A u mas pari duna mi hek qëto, mi ndreq pak, me kqyr qa me bo se se di, se po do këna shumë klapç. Jo që me kështu një këtë video, mos harroni me bo subscribe, mos harroni me bo like, mos harroni me jau shpërndo keve, mi kallzu që deri në 20.000 nuk kena mi prej fluk. Kështu që mos harroni me bo subscribe, bëni një like, shkruani në komente se qa po menoni për lookun e ri, qa loje po doni me lujt, shkruani në komente se kejt lexoj. Shqipet e mia, faleminderit shumë edhe një herë. Për 1000 subscribe vazhdojmë të para, nuk kena mu nal as një minut. Kështu që faleminderit juve, flokët më shkurt, and peace out. Me and the devil walking side by side. Damn, që Me mboj. and the devil.